Serbia areston edhe kriminelin e fundit të shumë kërkuar për krime lufte në Ballkan nga gjykata e Hagës, duke u afruar më pranë antarësimit në Bashkimin Evropian. Mediat vendase njoftuan arrestimin e personit të vetëm të mbetur në Arrati, Goran Hadžić, që ishte një nga liderët politik të serbëve në Kroaci në fillim të viteve 90. Autoritetet serbe deklaruan se i shpalluri në kërkim nga gjykata penale ndërkombëtare Rano Pranga. Ai akuzohet për krime të kryera gjatë luftës në Kroaci në vitet 1991-1995, kur ishte drejtues i forcave separatiste serbe të Kroacisë. Arrestimi i Hadžić vjen më pak se 2 muaj pas arrestimit të komandantit të serbëve të Bosnjës, generalit Ratko Mladić. Hadžić akuzohet për vrasjen e qindra kroatëve dhe shtetasve të tjerë jo serb. Ai ishte figurë qendrore në veçshpallin e Republikës Serbe të Ukrainës në vitet 1992-1993, pas shpalljes së pavarësisë së Kroacisë. Hadžić do të përballet në Hagë me 14 akuza për krime lufte, krime kundër njerëzimit, përfshirë përsekutimin, zhdukjen, torturimin, deportimin dhe shkatërimin për krimet e kryera nga trupat serbe në Kroaci. Sipas akuzës, Hadžić ishte përgjegjës edhe për dëbimin e 20.000 njerëzve nga qyteti i Vukovarit pas pushtimit të tij dhe vrasjen e 246 personave. Pas arrestimit të Mladić në 26 maj, Hadžić ishte i vetmi i kërkuar që Serbia duhet i dorëzonte gjykatës së Hagës për krimet e luftës në Jugosllavi. Ditët e kaluara qarkulloi lajmi për arrestimin e tij, por autoritetet serbe e përgënjeshtruan menjëherë, por garantuan impenjimin maksimal për çuarin e tij përpara drejtësisë.